Sot jem avokatin, Ida Jetbeqiri, në telefon për të kuptuar atë se çfarë ka ndodhur prap me këtë njoftim që është njoftim minuta e fundit që ne kemi dhe në ekran. Përshëndetje zoti Beqiri. Përshëndetje. Atëherë, përse është ndërprerë më njëherë deklarimi kundër Sali Berishës në prokurorinë e krimeve të rënda dhe në çfarë do të thotë që jeta është në rrezik apo të afërmve nga jeni nisur? Sigur se jeni tjeni dhe juve, ka plot 4 ditë që i Zeta Gjia jep spjegime, jep deklarimet e tij pas kallëzimit që ka bërë në dhjetor të vitit 2018 për 23 akuza që ai ka ngritur kundër ish presidentit të Republikës Sali Berisha. Dhe në këto 4 ditë deponime plot 25 orë ai është pyetur nga prokurorët dhe ka vazhduar të japë spjegime të rëndësishme. Nëpërmjet deklarimeve të tij ka dhënë prova, fakte, qysh nga viti 1991 dhe deri në vitin 1999 për të gjitha krimet që ai ka evidentuar të kryera dhe që kanë të bëjnë me vrasje, me akte terroriste, me një numër të konsiderueshëm krimesh. Pra, 25 orë është pyetur. Par dje, ka ndodhur një ngjarje shumë e rëndë, kur e shoqëruar për të shkuar në prokurorinë e krimeve të rënda, thuhet që është një aksident, por ne duhet ta verifikojnë organet ligjzbatuese që çfarë është ka ndodhur në fakt, sepse ai është përplasur në makinën ku ka qenë i shoqëruar për të çuar në prokurori dhe ka pësuar goditje të rënda në kokë, ka patur një çrregullim të gjithë organizmit të tij me të vjella të shumta dhe është çuar urgjent në spital. Unë ende nuk po marr dot kontakt me të, sepse ndodhem në Sarandë që ta shikoj domethënë gjendjen e tij, por më vonë që u çua me urgjencë në spitalin e Burgut dhe bashme a i ka tentuar të komunikoj, sepse e shoqi dhe telefonit i ka rënë disa herë sot, por s'ka mundur, sepse në kushtet e Burgut nuk di unë si të lidhe me të, ka tentuar të më kontaktoj, por gjithsesi i kam, do më thani, dërgova rekomandimin e parë që i kam dërguar, i kam thënë që të ndërpresi me njerë, të gjitha llojet e deklarimeve që ka filluar të bëj, sepse ai dhe njerëzit e tij janë të pambrojtur. Tani, e kuptoj. Zoti Beqiri, e para, të ndalem më njëherë tek ajo që ju e cilësoni një aksident të inskenuar, që është bërë Izet Haxhis 2 ditë më parë? Po në mes të Tiranës duhet të ketë aksidente të tilla kur ketë bash me persona me dëshmitar të tillë që kanë bërë një kallëzim penal edhe po japin deklarime për krime nga më të rëndat monstruoze që i ka ndodhur këtij vendi nga viti 1991-1999. Një person i tillë sigurohet me masa sigurie të jashtëzakonshme dhe nuk mund të përplaset me makinë edhe të psoj goditje të rënda në kokë si që ka pësuar faktikisht ai. Dhe pikërisht kjo gjë ndodh mbasi ai ka dhënë shpjegime 4 ditë me radhë dhe mbasi në të gjitha rrjetet sociale, sidomos në inboxe të njerëzve të tij të afërt, por edhe të mbrojtësve të tij ligjor, ka një mori shantazhesh, kërcënimesh, kanosjesh, përvrasje e të tjera me radhë. Domethënë botë e krimit e shkritur gjitha në këmb kundër deponimeve që faktikisht ai po bën. Dhe ai po nuk ka që të pak të jetën e vetë, që të vejë sigur të prokurorinë e krimeve të rënda dhe të vijë në burg i sigur, atër vajalli për çfarë mund të flasim për tjera gjera. Zë Beqiri, është mbajtur e fshetë kjo ngjarje dhe kush ka qënë në ato momente, në aksident, në dijenin tuaj? Pra kur ka ndodhur kjo aksident? Është grupi shoqërimit, është nuk është një është një grup i shoqërimi që i qonë burqe. Sigurisht, por a keni ju, se kur themi për inskenim, pra ku dyshoni ju, tek personat që kanë qenë pjesë e grupit shoqërimit, në çfarë thanë është ka ndodhur, pra ky aksident që ka sjell këtë lloj frakture apo këtë lloj pasoje është me goditje në kokë për Izet Haxhin? Tentakulat e krimit në Shqipëri i kanë rënjët shumë të thella.
Edhe ai person që i ka bërë këto krime, ai e ka dhe grupin që i vjen në ndihmë, më thonë i za, në momentet më të rrezikshme, sikurse janë faktikisht provat që po jepen për të vërtetuar akuzat. Në çfarë thanash ka ndodhur aksidenti dhe si ju jeni njohur? Pra, detajet pak të përsa i përket asaj se çfarë ka ndodhur, ku ka ndodhur, si është detajet i ka thënë vetë klienti që përfaqësoi, i Zetalgjia, dhe detajet e tjera pastaj hetimin se si e qysh, unë nuk mundet të them sepse s'po bëj, nuk bëj dot unë rolin e hetusit në rasti konkret apo të oficerit policisë gjyqësore apo të prokurorisë. Do vej prokuroria, do i sqaroj këto rrethana dhe do na i thotë vetë vërtetën çfarë ka ndodhur. Ndërkohë, ku bazoheni që thoni zoti Beshiri që ai dhe të afërmit e tij të paktën janë në rrezik? Po bazohem sepse një mori mesazhesh i kam edhe të fotografuara në telefonin tim dhe mund t'ua paraqes, po jam në Tiranë momentalisht në gjyq, por t'ua paraqes se çfarë i thon dhe fjala bashkëtuesës ti, çfarë kërcënime, çfarë kanosje serioze për vrasje i bëjnë asaj ose çfarë kanosje bën për vetë Zeta Gjin, i cili për fatë me keqë nuk i lezon, se është të borë, aty për i lezojmë në të tërët, qëfar dhe primës bëhen kundur mbrojtëve ligjorë të ti, nga një mori, një tish edhe me emër e me ndi emër të hapur, por edhe me faqe, do më thënë nga ato të kriminelve që i bëjnë me fityrat të tjera, edhe hapi faqe dhe për Facebooket edhe me radhë. Çfarë do thotë kjo tërheqje? Po, zë beqe, çfarë do thotë kjo tërheqje për gjithë procesin gjysor? Kjo tërheqje do të thotë që minimumit, institucionet ligjizatuese të shtetit shqiptar, ato minimumin duhet të bëjnë të marrin mbrojtje këto i Zetalgjin, do të marrin mbrojtje, çka do të thotë, ti sigurojnë jetën, po e siguruan jetën këtia, atëre, kjo do vazhdoj të i bëjt deponimet e tia deri në fund dhe do të ndimori shteti shqiptar të zbuloj një mori krime që deri më sot nuk janë zbardhur, por që Shqipëria i ka plak shumë të rëndë në trupin e saj. Cilat janë akuzat më të forta të Haxhis Kundrejtë të Sali Berishës? Po, akuzat janë të pafundme, akuzat kërësore. Jo, ato ne i dim se ne i kemi bërë publike, por i referohem... I krejtë, prapin e dy prilin të shkotër, është akuza me rënd që bënë, akuz tjetër e rënd. I referohem asaj se qëfar ka thënë aji në këto deklarimet e fundit 25 orë. Po, pikrisht, këto po vërdeton aji, po vërdeton pse u vranë 150 veta në tërkoj, janë plot 150 veta vranë. Co po dëpëronë? Po dëpëronë pëse u vranë njerëzit në 1997-ën? Pse duisht dhe është luft civile në 1997-ën? Qarë urdhëra janë marë? Kush do vritej? Kush do digjej? E tjera me radhë? Ku do hideshin bomba me në avioni? Qita nga i po bëm dëpërime? Nuk mund t'i themi në gjithë e sekretet i morë. E kuptoj, kuptoj. Ndërko, zëtë Beshiri, qëfar do të ndodhë më tej? Pra ju thoni që jemi në Saran, qëfar do të ndodhë me klientin e ti? Qëfar keni kërkuar ju proceduralisht? Qëfar kërkoni dhe në përmjet këti komunikimi? Unë njësë të takojnë me klientin dhe ato që ja dërgoma urgentisht sot, që i thashtë ndërprime njërë deponimet, njësë do të askeroj më mirë pozitën e ti në raport me mua dhe time në raport me te, dhe pastaja ditën e anë edhe në raport me institucionet ligjizatuese të shtetit shqiptarë.